Castrati Group kanë nënshkruar në ambientet e aeroportit Nën Tereza në Tiranë një marrëveshje të rëndësishme me konglomeratin e mirënjohur francez Lagardère, duke u angazhuar në përpjekje të përbashkëta për zgjerimin e mëtejshëm të aktivitetit të dyqaneve duty free në të gjithë Shqipërinë. Marrëveshja u nënshkrua nga presidenti i grupit Castrati, Shefqet Castrati dhe Catherine Guimard, kryetare e komitetit ekzekutiv të Lagardère Travel Retail. Në ceremoni ishin të pranishëm presidenti Francës Emmanuel Macron dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Bashpunimi vjen në kuadër të rritjes jashtëzakonshme të numrit të turistëve në vendin tonë. Vetëm sezoni verës ka qenë një sezon befasues, duke sjellë dyfishimin e të ardhurave nga turizmi në ekonomi. Marrëveshja nënshkruar mes Castrati Group dhe kompanisë Lagardère Travel Retail konsiston në zgjerimin e aktivitetit dhe shtrirjes së shërbimit duty free në të gjithë pikat kufitare dhe në qendrat kryesore turistike të Shqipërisë. Këto dy grupe angazhohen që krahas zgjerimit të rrisindjeshëm cilësinë e shërbimit, si dhe shumëllojshmërinë e produkteve. Grupi Castrati u themelua në vitin 1991 dhe sot zhvillon aktivitetin e tij në të gjithë rajonin e Ballkanit, duke punësuar mbi 4000 punonjës. Grupi Castrati, i njohur kryesisht për tregtimin me shumicë dhe pakicë të hidrokarbureve, zhvillon një aktivitet të rëndësishëm edhe në fusha si sigurime, ndërtim, infrastrukturë, turizëm, industri automjetesh e tjerë. Lagardère është një grup ndërkombëtar me një qendër në Francë i cili operon në fushën e botimeve dhe shpërndarjes së tyre, atë të dyqaneve duty free me mbi 270 dyqane në Francë, Mbretërinë e Bashkuar, Irlandë, Spanjë, Holandë, Amerikë e tjerë.